Agenica nuk manonën. Na ema e mirë. Mirë si jeti? Alo, shtu moj, të ma vera. Qa po pridhës kështu, qa po valzën? Qa ka ndo? Jëm konë, o na emi jëm konë ndorësëm. O, sa mirë. Ndorësëm jëm konë. Po, kush martu? Jënë martu ata në Big Brother. Hop, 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 a i nje? Hop, hop, ata në Big Brother jënë martu. Kush jënë? Kush, kënë të kështë? Ata në Big Brother që jënë konë jënë martu. A në Big Brother, po, bjerë? Ka posë ndorësëm. Ha, po. E ju më shku në atë në emë. Ha? E me po, lëj, lëj. A, va. A, va, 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 dhe ti këshërshë, që shi këshërshë? O, në emë. Po tu i qesi si njash për mjaf këshyr. Ha? Me bu në mjaf këshyr bimë depresion atu. O, realitetit që ke realitetit. A e i ka qi për mjaf këshyr, no. Pani dhe mirë, mas i ka edhe aty ka mungu veç aji. Kush? Aj bre, që ja bën. Runu fëmija, runu, runu, runu fëmija. Aj bre, që kënën edhe fujt. Runu fëmija, runu i përzen fëmija, se li bakshishën. A dhe na i be? Kush është aj? Aj, po të talamin. Gjevria t'via, mirë se vjen rahim, menuset e shpia, halafit, nuk bani që pa ardhë, shadia, miradia, pe martuin ma t'mirin doj, oh, oh. Qaj, qaj ka mungu na e matur. A po, a? Pa, jani, si njoni ndarësëm. Sa vjetë t'i kina e, t'i rahim, sa është nja 35-6, sa bëdën? A 35-6? Po, kërpë ma bën, a nuk me ndën që është kua ideale, ti me kriju familje. Ha. Thash, ti sa vjetë ki? Tha, unë i kom 40. Thash, a nuk me ndënë se është kua ideale ti me këshyrë punë të tua? Ja! A vjetë të mirë ndosën që a vjetë ki në tonë që të tonë? Na jem, po të kalëzej, e kom registru një jollë bia në shkot mesme. A po? Në ditën e porë që kom registru në shkot mesme, mas 3 ditë më tërëm lidhët prindve. Oh! Hajde thash ku ka shkollë interesante, pi ju jep ka vullnet në zonë sa me mësu. Në këshin thirëbe, në unë për ekskurzion. A në ekskurzion! Ka 107 tëra, ka 150 tëra, me nako fmi, me nashu buke salon që jetë e 3-4 ditë, dhe me nako porët e bo. Më në të menu që po interesuar të shka për shkollë. Ja, ja, po mirë, anë të nashu, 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 kanë qenë interesant gjithë. Adhe ju në qupi është njerëzit, për ka i myti luksi, ja. A? I myti luksi. Po, a? Sërizisht, a beson a im qëre. Imaginëni, na të qumë më nxjesë, kofën e pina me na tren. Shqirin, ato qojnë me na tren. E masoj, kur për tja futëm, ka një baklov. A, kur për tja këtë një dy të mëlleriza. Luksi! A, va, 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 e që lorë ku është tirë, po të kalëzej, problemë sërtë me një rrugë me mojtë dashnure. Nërmaj, pas punua dhe gruja, probleme mojtë dashnure. Shumë probleme. E u që au qele si drove me që pa. E ngëmë. Ja, ja, miris nuk janë i, por të ja, se e djenë. Ja, ja, jes. Për kjo se gjeluze, a na em. Ja, ma ja, jes. Na em. I kumë shqit një dykere si vjetë. I kështë e dykere? Po. A vetë unë a me remin? O, jë, Bob, jë, jë. Vjellonin, remta. Një këtë dysh i bardhë. I ri, Bob. I ri. Vi që këmë thonë besit besa, po ma lynë, ma ka lynë, ma ka qitë kjetë, tak, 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 tak. Kur erë njoni me këshyrë. Ja kishë bo besi karrikat penkë. Ha. Thash, pse penkë karrikat gëldyshit? Tha, Bob, me thy pak për zorë është kja. Mas një ure u shetë, i ri, Bob. I ri, Bob. I ri, Bob, gëldyshit që në letë. Erë dhaj plogi me veta. O të gjollë për mdo këtë pëqet pak tëmë. Ta shumë iqë, me konë ljubë kështë qitë tomëllë, po të dhe qitë të majë. Edhe shita, e shita mo. Mas 2-3 dite e mërën një kërë tjetër me një porë dyrë. Vesh për dike, për dëshka ty me ditë me fullë. Po. Edhe shitet, gjithë shka shitet. Ta shë qele dira, ndezë drita, e mbyllë dira në shumë drita. Gjithë shka shitet. Edhe, vesh për ka. Po për shambullë, mirja dhe agonita thënë, po gjithë shka nuk blehet. Po, po, këtu nuk e blim, po, o, ko mara kletë që kanë qef me një bordyr i shordaj me familje me këqyrë. Tha, ky ku ka familjari, mirë, ta pone, betha me një bordyr, tha, shë, basti taksi nuk i me punu? Tha, po, mire, kia, ma tha, dha, tha, e shita. A, bon në të vetë, pse je ardhë me papuqe, me pantola? Se, pa ta vesh shtiklat atje në dorë, se ma pëtën. Edhe me sharafa. Më dukë maj modhe, a pëtën se këra të që dukë matë moja, e kom këtë ushle, më kanë që për gëmisht, ashtuar në emision, qëtë dhe rështash, e kishkruj për mashtë, falem dhe rëhem zutit.
Ai falemderojm Zotin domthon që për shëndetin që ka, që më vëzit mirë, shumë mirë. Pa të shku për maskë të mshkel. Po. Shkova përpara thash vllah, lutha e mi tani tash, këmbën e pasket mirë, ta të mirë. Tash falemderit Zotit, e kish shu po, tha vllah, më di për falemderit Zotit. Thash mund s'është kur të shtish rikthes, bënë një fort dritë më të dhës, falemderojm, kish pak pas shyrë rikthes. Po. Ja të mat. Ja. Jo, po s'është Zoti në ndaj. Ai të falenderoj Zotit që i ka unë mrapa. Po se kjo të mshkel edhe mune. Edhe na jem. A ke po të deputat që po dolin televizor? Fa? Kuku, se dhe ma sa e din, ku po dolin një 2-3 deputat televizor. Këtë qështu si u kogoni. Ha. Mas në shkurt, e ta din që bujnë ata. Jo, qa? Analista bo bjesin televizor një që mas... Analista jesin bo, një që mështë. Sinin si kur rus E ka marr minuset Që se ka kërkus E ka marr minuset Që se ka kërkus Si hana O, zilu me t'na O, qka pas karit nana O, zilu me t'na O, qka pas karit nana Kemi darsëm, bojna mashallah E martojnë matrat, o mat mirin vlat Pas kanar dhe halat, ku shërin e teze Sot e atmosferat, pas ka me uveze Nona e dhe baba, pan shumë ko kanë gzuen Djalile me sotet, pas kan me martuet Sot e atmosfera, pas kan me uzgat Ljumje ti bajnuset, pas ke pas na fat Sot e kemi darsëm, krejt na pas kanar Na jemi sajni pa, edhe as gjallar Pas kanar dhe halat, ku shërin e teze Sot e atmosferat, pas ka me uveze Nona e dhe baba, pan shumë ko kanë gzuem Djalile me sotet, pas kan me martuet Sot e atmosfera, pas ka me uzgat Ljumje ti bajnuset, pas ke pas na fat
Hajde nu se me duvat. Pas ke pas, qum na pak. Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jet. Putra shi gom shi qifti, një borë shi nishin vjet. Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jet. Putra shi gom shi qifti, një borë shi nishin vjet. Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jet. U trashi goshi qifti, i bofshi një qin vjet. Gëzuar, gëzuar, gëzuar për jet. U trashi goshi qifti, i bofshi një qin vjet. Si gom si qifti, i borë si një qin vjet.